Zmiňtaných kúštej. Tak hovíte, bara zimy, 3 dien by dým liet, bara smenie, zed by tét, a ešto prpiestý. B, škruaný prpiestý, meta tiera, če krije oheň, duke zbatuar, metíte, e, prpiestý meta. A teda, tá zdiedy. Čo im nefidím, prpiestne pár. Pradúam te tregojmi, če kuj bara zim, a ešte nie prpiestý. A tere këtu kemi dy raporte. Të barabarta ndërmi 30-12. Baras me 28. A tere që të tregojmë që ashtë të përfjestim, duhet që prodhimi i gjymëtyrëve të jashtëm tjetë i barabart me prodhimin e gjymëtyrëve të brendshëm. Do me thënë, duhet që 38, pra që këtu duhet të rrjedh, të barazim që 38 tjetë i barabart me 20-12. Të provojmë, që i njerë 38. 30, shumëzim 8. 8 0 0, 8 3 4. A 2 i del 20. 12 20. Shumëzim njerë me 2, shumë pas ta e shtojmë ata. 2 e 2 4, 2 e 1, 2. Shtojmë dhe 0, 2 i del 20. Atere, 38, tja ka 2 i del 20, dhe 20-12, tja ka 2 i del 20. Pra kjo barazimi këtu që e ka i vërtet. Atere kjo do të thotë që 30-12 baras me 28, pra barazimi 30-12 baras me 28, është të përpjestit. Më rrëmë këshu me kërkesën e parë. Tani, kërkesën bë thotë, shkruani përpjestimet të tjera që kryohen nga kjo përpjestim, duke zbatuar vetit e përpjestimet. Atëre kemi këtë përpjestim edhe njëre, pra e përshkruajmë 30-12 baras me 28. Pra e të reguam që këtë barazimi këtu që janë ka përpjestim. Tani duam të shkruajmë të tjera. Pra njëve tje përpjestime me shkru, nëse ndrojmë gjymëtyrët e përpjestimit me të anasjatën, përsëri marrë një përpjestim të vërtet. Atëre, kemi përpjesimin 30-12 baras me 20-8, ndrojmë, marim të anasjartët e tyre. Atere do kemi 12-30 baras me 8-20. Atere edhe kërë bas me tive të përpjesime me është një përpjesim nga një e kryua, një tjetër. Një përpjestim tjetër mund të kryohet duke ndryshuar vendin e gjymëtyrëve të brendshëm. Atëre gjymëtyrët e brendshëm janë 12 dhe 20. Ja ndrojmë vendet dhe kemi 30-20 baras 12-8. Pra ndruan vendet, 20-12. U kryohet një barazim tjetër. Dhe kjo barazim është përpjestim. Për te, po të kryen përsëri shumë zime, këto e një pa një ndesh. Një veti tjetër, për të kryuar një përpjesim, ndrojmë vendet e gjymëtyrëve të jashtë. Përsëri, nëse ndrojmë vendet e gjymëtyrëve të jashtë, përsëri, barazimi që kryohet, është përpjesim. Atëre ndrojmë vendet e 30-ës me 8-ën, këto janë gjymëtyrët e jashtë. Atëre do kemi 8-12, baras 20-30. Pra edhe këtë barazimi këtu është përpjestim. Marëm kështu dhe me kërkesën bërë, shkruani përpjestime të tjera, që kryohen duke zbatuar vetit e përpjestime, dhe shkrujtëm dhe tre përpjestime të tjera. Mirë katit me lidhje me këtë ushtrim.